Përshëndetje. Me këto masa muzike nga suita e kompozitorit Vasil Tole, ju përshëndesim dhe ju urojmë që të vini të na dëgjoni në Prishtinë, ku do të luaj për herën e parë që prej kaq vitesh me bashkëshorten dhe partneren time në muzikë Maki Okada. Do të luajmë në të hënën në datën 27 te kisha e Shën Ndout, një program lidhur me Mesdheun, prandaj ka edhe muzikë shqiptare sigurisht, përderisa edhe ne bëjmë pjesë në këtë rreth të madh që është një djep kulture. Kështu që ju presim edhe mirë se ju gjejmë. Mirë se ju gjejmë.